In the world of the Tupac, calendario, organizzazione e chitarra. In the world of the Partito Repubblicano, Zotimendi. Forte rispetto a Denny. Pontoria e Mate, c'è fattore, c'è una paracetica materiale, filmic, nel scelto di Texas, sacrino comunista scibri. La fandretta Fatmir Simboni, Fatmir Hoxha, Agroni, Senhagia, Reshati, Gisto, Ktuqian, kolegët tanë. Në vitet 90 nuk e kanë menduar kur se mas 25 vitesh ne do të bashkëtojmë pra parolën poshtë komunizmi. Besoj që asnjëri nuk e ka menduar që mas 25 vitesh do ripërsërisim po ato parolat vitit 90. Do të vazhdojmë po atë kamp të vitit 90 dhe do të shikojmë se si në Shqipërinë tonë dashur, atë deri gjithve, do të rishikojmë edhe njëherë diktatorin, do të shikojmë media si humbje e madhe për kombin tonë që di shfrëqyrusi i Enver Hoxha Logradeci dhe për burgosur i politikë shokët e ti ndodhën të burgur Lardosh Beqe, nuk të shkruj asë një gazetë në Shqipëri. Dhe thuët që këta burgosur politikë do të vdesin heshtje, kurse ata që burgosën, ata që vranë, ata duhet t'jenë mediat shqiptare. Ata duhet të përqenë helmin e tyre gjdo ditë, gjdo orë, gjdo javë. Mbi rinin shqiptare, dhe tu të rëgojnë rinin shqiptare se ja, këta ishin që banë luftën, këta ishin që ndërtuun shtetë, këta ishin që banë dhe ca gabime. Kjo është fatkesi e kombi tonë. Çdo gjë ka ndodhë gjatë 25 vjetë në Shqipëri, vetëm një gjë nuk u realizu, misioni antikomunistë është. Dhe kjo është jo për ne për ndjekur politikë, por është për shoqin shqiptare goditja me madhe për shoqin dhe demokracin Shqipëri për lirin e fjallës. Sigurisht, ndoj njeri do të thotë këtu që ne kemi ndërë një vonjën e Kostatusit. E tha mirë para Volsi që forca politike të djatha në Shqipëri më shumë i ka përshqy ideologjia komuniste, duke thënë poshtë kje rovët kje, dhe asgjë s'kanë bërë që në politikë bërje e shtetit shqiptar demokratik tjej të përndjekurit politikë antikomunistë. Dhe pse kërkojmë ne tjemi politikë bërje? Ne kërkojmë tjemi politikë bërje se kemi kapitalin moral për t'i dhanë shtetit, pushtetit, politikës në Shqipëri. Kush ka kapital moral? Kryeministri Shqiptar, që e kemi tani, profesor i realizmit socialist, i biri antarit Komitetit Qendror dhe Presidiumit Kuvendit Popullor, një ndër bashkëpunëtorët më të ngushtë të revistës Sigurimi i Shtetit Shërbim Popullit, dhe to ua deklarova në media, po media nuk e dhanë vizatimet e Edi Rams në revistën e Sigurimi i Shtetit, e mbyllën, nuk duhet të sënuaj. Dhe do të ndiqojmë kryeministrin që mas 25 vjeç shpif, abuzon në mënyrën më banale që të vjetu që është kryeministri i një vendi. Jo se të ndorë me shpifjet e ti, jo se na komplekson me se shpifi kryeministri, por e shikoni që fa kryeministri kemi? Kemi një vepër në Shqipëri, vepër në Azerton. Mu, çdo ditë, ju them sinqerisht, më rrinë tru thënia Berlusconit. Ki liber u lërin, thote Berlusconi në Itali, ki liber u lërin, ki liber u lërin. Po Shqipëri, ki liber nuk ekziston edhe në për librarit që të blihet nga ata. Ministri i Arsimit nuk futet materialet, letërsia e fishtës, atë zetë plumbin,
e mira po edhe tjerë, por do të futet dhe do të respektohet deri në një dritor agolli që e don me gjithë shpirt komunizmin. Dhe sot moshën 80 vjeç i thon lavde dhe më ka ngelë trumë të dashur miq në një seancë parlamentare për ditëlindjen e dritor agollit. Ishim bleni tuftë të madhe me lule, partite djathta shqiptarë, më falë zoti me di, edhe me ziku e mashin dorë deputetët, që t'ja dhuronin dritorit, po e dritorit, po e ditë madhë, dhe në 20 vjetorin e varjes Avzinejës, nuk të një e tjetë një deputeti parlamentit shqiptarë, të nderonte atë poet, i cili me poemet e ti, që në 74 në Pelsinkin e diri kur u varë në ditar, i kënon të liris dhe mbron të liri. Pra, mos të gjeni në rolën e Kostatusit, ka ardhë problemi të futemi në rolën e veprimeve konkrete. Unë do të respektoj zoti Mediu dhe Partinë Republikane, sinqerisht, që të kalojmë veprime konkrete. Ju them që partitë e djata dhe nxjerrjet e fundit të pushtetit vendor, në kryeqytetin shqiptar nuk zgjodhen një përfaqësues për ndjekur politikë ndarë qytetit bashkiak. E si ku i qenë me kohra, ku të kenë suport komunist, ai do jetë listi i pari. Patë suport antikomunist, ose do të talën, si që në talën, duke bu një 2-3 për ndjekur politikë, ka numri 59-60. Edhe thamë, ja, kemi fukë dhe këtë. Pra, unë kam një mesaj për klasën politike, tiren konstatimet, krimet dihen, vujtjet dihen, gjendje e përndjegur politik dihet, vetëm një gjënë së në e kam borë hidruralizm në e përndjegur politik. Vetëm të të se tjera në e kam borë krejtë, pasurin dhe e kam borë, pushtetin e kam borë, politik bërjen e kam borë, që në fëllën, talën me një dëmë shpërti, për shtupër. Për ku që është e përndjekur për ti dhe e burgosur për ti? Që për kujtuta që të marri një 10 lek aty edhe që nga tu ka duradhen, jore. Përndjekur për ti ke kanë kërku dëmë shpërblimin të bazuar liqë. E bazë zëtri u diskutu të kriminalizimin parlament, droga ka pi, s'ka pi, një fjallë për e në vërëgjë nuk pojë. Një fjallë për rezolutën e 2006 që të zotim në diu, nuk e hapën dojnë në parlament. Ore, qëpër ka spadal braho, ma shumë se Mark Froku? Më të një mo. Mark Froku ka morë me droge me ato, spadal braho me shok të ti që janë parlament sot, ka torturu këta burra. Ka torturu këta njerës. Dhe këtë do t'jetë në parlament. Kurse këtë do t'i që janë të. Are, gjithë në shqiptarë, ka e kapim veshën gjithë monë kështu, jem nga kap drejtë, jo mërë zëtri. Ka arkoa ti thuhet troqë, ti zëtri dashur, që i ke shërbi diktaturës nuk ke punë në politikë bërën e shtetit ti, të liris time. Nuk më mbroj mu, ministri punëve të jashtme të Shqipërisë, Ditmir Bushati, kur del dhe deklaron për e vranë ndërgjegja pare, në televizion dhe thot, unë e kam përndet që jam djali sekretari parë. Urdhërovi, zotri, që doni më shumë, në thot ne përndjekur politik. Unë jam krenar, por se ne duhet heshtim, sepse ka primosur Bushati i tërmimin, apo kushkatimin si sekretari parë. E prura shembol atë Ditmir Bushatin, po me Ditmira këtu është në ndjerë. Në qoftë e di që jam ka një ambasador i huj ku i tregova vizatimet e Edi Ramës, da tjene këmë ministrë në një vend tjetër të botës demokratike, ki duhet t'ja pidoreqe me njerë, një tjetër i ministrë, tu asë nuk diskutohet e problem. Pra ndër du t'i lutëm shumë zotrit politikë shqiptare, që keni 25 vjetë, keni 5 politikë dore. Doni të ndërton një shtetë, merëni nga familjet e për një politikë në politikë dore. Doni të ndërtoni pushtetës e drejtës në shërbim shoqërisë, merrni nga përndjekur i politikë. Me këtë kapital moral, ju të ndërtoni shtetë, do ndërtoni pushtetë, do t'jetë një tjetër frimare Shqipërisë, do t'ja rikëtë një lirikë, se liri
jam și primește țungurua. Un iu falenderoi, iu propindie să-mi dau stadiul frata sună, iu noi ie, ere, inshallah. Si do popui, nasa politike, ja, do tjet, në zjerë të anë që do t'i bëjmë specie, ta kuton, do t'ashtë duke në të në burkeri në ashtë duke, ato dekoranta të ashtë duke, të një edhe nga zyra do t'a zjeri, dhe t'a shorën parlamentin tjetër, me njerës të moralshëm, që janë nga klasa e përndjekë politikë antikomunistë. Falem dhe.